Mirëmëngjes sërish, jemi kthyer përsëri në studio në këtë hënë të datës 27 qershor 2022. Është rasti rradhë, kam thënë gjatë gjithë emisionit sot, do të kemi të ftuar në studio Aleksander Meksin, një studiues i jashtëzakonshëm i monumenteve të kulturës, i restaurimit tyre, dhe sapo ka botuar nga shtëpia botuese Plejad, kishat e Shqipërisë, historia e arkitekturës shekullit të 4 deri në shekullin e 15. Mirëmëngjes, dashur, mirë se ka. E që më shumë fakti që vjen studio. Dhe në pjesën e dytë bisedës, ndoshta do të them edhe diçka personale. Ju jeni një nga studiusit më dalluar të monumenteve të kulturës, këtu ta kanë shkruajtur emrin arkeolog. Por Lega Meksi nuk është arkeolog, apo jo? Ja marrë me arkeologi, por nuk e marrë arkeolog. Sepse studimi monumenteve kërkon ka dhe monumentet mesjetare që kanë nevojë për gërmime. Jo, po ne shqiptarët jemi talent. Të kanë shkruar dhe arkeolog dhe ish kryeministri. Domethënë të kanë shkruar dy gjëra për cilat nuk e ardhmë. Unë jam historian i arkitekturës dhe restaurator. Por në fakt formimi tim është inxhinierisë, kam mbaruar në 1960 në shumë larg besoj. Po. Universitetin e Tiranës, degën e inxhinierisë së ndërtimit. Inxhinieri i ndërtimit, specialiteti arkitektur apo më vonë? Jo, atëherë ishte një fakultet më shumë inxhinier se sa arkitektur, sepse nuk kishte mundësi të jenë. Po, gjithë Instituti Politeknik ku unë kam filluar në 55-ën kishte gjeologji, elektrike, mekanike, ndërtim. Dhe që e një e përgjithshme. Qofse futeshin në Institutin e Arkitekturës, dhe të urbanistikës, po themi, Instituti 2 që është i projektimit, do mereshin me arkitekturë dhe specializoheshin atje. Në qofse futeshin në ndërtim zbatimi, ktheheshin në inxhinier zbatimi, unë kam punuar 2 vjetë si tjilë, ose në konstruksion në projekte, ktheheshin në inxhinier konstruktor. Më vonë u krijua Po si shkoj Lega Meksi drejt monumenteve të kulturës? Si shkova atje? Po. Unë punoj në centralën e Shkopetit dhe kuptoj që erdhi fundi i punimeve në 62-shin dhe shpresoja që të vija në Tiranë me qënëse e dija që më kishin kërkuar dy katedra, katedra e konstruksionit për lëndën e beton armez dhe katedra hidraulikës. Dhe mua beti që se kush unë kisha më shumë qef me të konstruksionit, të dy profesorët i kisha takuar i kisha miq, pa mërësi se unë që është 23 vjeç nuk kisha më shumë, i mbaj mëndëm dhe Negovanin dhe Stratobërdën, edhe mendoja që do mund të kthehesha. Në fakt, ish profesori jon i historisë arkitekturës, Ganisar Zimiri, që qëtë kryetari grupit të kulturës materiale, kështu quhet atë Institutit Historisë dhe Gjuhësisë të Universitetit Tiranës. Tre inxhiniera i mori për restaurimin. Pra kishte një kërkesë në këtë drejtim, që shun Pirothoma e Minoriza. Ata sa mbaruan universitetin, unë kisha 2 vjet që punoja. Edhe kjo e të tre personalitete sot të jashtëzakonshme. Jo, e bulosi, domethënë nuk kishte se si të shpresoje se ne mund të merreshim. Unë tentova ja një vit e ca, 2 vjet të mund të hiqja, që e pamundur, sepse të tre ne jemi marrë, si që e kuadri atere, me një firmë të sekretariatit të Komitetit Qendror të Akitosës. Dhe askush nuk mund të dilte me atë firmë që unë të kalonja brenda universitetit, sepse në brenda universitetit jemë, që të kalonja nga grupi kulturës materiale nga këtë punë, në katedrën të azëm të konstruksionet të fakultetit inxhinierisë, që ishim jatë 50 metra larkë. Po më mirë që? A, nuk e di. Më mirë sepse sot kemi një nga studiusit më serios të monumenteve të kulturës dhe libri fundit që vjen nga shpia botuese Plejad, që udhiqet nga një tjetër profesor, nga Ndryshim Kulla, dohet a thoja këtë, sepse këto nuk janë botime komerciale, nuk është se juve do shisni me mira kopje. Por janë shumë të nevojshme për bibliografët, për studiusit e monumenteve, për arkeologët, historianët e kështu me radhë. Libri nuk është vetëm një përshkrim i monumenteve, por është edhe një studim historik në lidhje me padyshim me zhvillimin e Shqipërisë, me historinë e Shqipërisë, por dhe të monumenteve të kulturës Shqipërisë. Janë kishat e Shqipërisë në këtë rast. Dhe këtu flasim për një periudhë fillimit mesjetës dhe deri në momentin kur ne kemi okupimi
i otomanëve është i plot. Pra, historia jonë kishtare në këto vite duhet këtë qenë shumë e vështirë realizimi i librit, sepse dokumentacioni kam përshtypjen se është... Dokumentacioni si pakët, sidomos për periudën nga shekulli 7 deri në të 11-tin, kur ruan fare pak monumente, janë shekuj, në historiografin quen shekuj të erët, të mesjetës, jo vetëm të Shqipëris, po dhe të gjithë Evropës, ku mungojnë dokumentet e shkruara, jo se s'ka pasur të tila, po që nuk ruen, që ka pasur një rënje të madhe ekonomike, shkak i dyndjeve barbare, që fillojnë nga pesta e këpërtej, dhe u deshkohe gjatë që të mund të merte veten Evropa dhe Balkani brënda saj. Dokumentat kryesore janë pikërish kishtaret që dëshmojnë me konciljet, me letrat, me ndërtimet, për të mund të mësoshë njësër faktesh të domosdoshme për të kuptuar si u krijua ky shtet më vonë, që ishte shteti Arbrit, themi, apo Shqipëria, pra ajo që jemi nga Ilirët tek Shqiptarët, që është teme e debatushme gjithë një. Është teme debatushme, këtu ka dhe specialist për këtë temë, prandaj e lëmë me një... Por me qenë se dokumentacioni krishtar që e kryesori, kur unë fillova të mere me këtë punë, kisha temën e doktoranturës që e shkalla e dytë në vitet 80, isha i detyruar të studionja dhe organizimin kishtar dhe historinë mesjetare, e pa të botuar dhe revista Iliria, dhe ishte pjesë e librit. Por që atere, libri u mbyllë në 90-ën, u botuar në 2004, në pa lëvizur asgjë, sepse unë merresha me politikë në do. Mi po ndërko, kanë kaluar 30 vjetë nga 90-a, dhe tamam në 10-orë u mbyllë, pra nuk u bas për të shkuar do të në shtypë, u dokriografua dhe ngeli aty. Në këto 30 vjetë ka pasur kërkime të shumta, të rëndësishme, me vlerë në Shqipëri. Po e nisim nga Bylisi, që patë filluar që në vitet 80, ku punua një ekspedite përbashkët me Skënder Muqa nga pala Shqiptare dhe Jean-Pierre Sodinin nga pala Franceze, një ekspedit i gërmoj rrëth 5 bazilika, dhe i publikoj vëllimi pari tyre ka dalë, një ekspedit e rëndësishme, sepse pala Franceze pruri më të mirin, jo të Francës, por në bot për arkitekturën paleokristianën që ishe Jean-Pierre Sodinin. Po këshu është Fondacioni Butrinti, që me qenë se nuk përmëndet për arsye politike, është prur nga Aleksandr Meksi në vitin 94, batë me lorë dhe Rothschild, dhe filloj kërkimet që në ato vite. Ne nuk përmëndimi. Se që në 94 ka ardhë? Se tani janë... Kanë biografine, respektojnë shumë dhe shokët anglezë. Janë personajë negative, tani, besoj e ti. Jo, së janë negative, ata janë, kanë punuar, nuk është se kanë punuar vetëm anglezët, aty kanë punuar dhe njërës si mund të quen më të mirët. Jo, ishte, kjo që të thash, unë ishte cinike, nuk është se unë mendoj që janë personajë negative. Për shemë për duke filluar nga, po themi, vite 2000-2000 e pak, ata përdorën specialistën ndryshëm, si mas nevojave që kishin për gërmimet, për kërkimet e ndryshme, si Greenslide për arkitekturën, një Joanita Vrum Hollandeze, për keramikën, njohëse në më të mirë sot në Evropë, në botë për keramikën mesjetare, do më zdoshme këto gjyra që të mund të arjet në përfundime realet të plota. Nuk është se kam baruar Butrinti, nuk është se kërkimet në Butrintin mesjetar janë bërë po aqë të shumëta sa për Butrintin në antikitetit të vonë dhe antikitetit, periudën romake dhe greke, por ka nevoj që të punohet më tej, por janë punë të më dhaja, këshu shpunuar në Durës, në Adrianopolë dhe Paleokasër në zonën e Dropullit, në Finiq nga italianët, dhe me radhë dhe në pikat atyre në Verin, në Shkodër, në Lezhë, në Komën, për mesjetën, që e kanë po s'po themi përmbysur, po kanë dhënë të shumë të ajtë të mëdhaja, sa që ky libër ishte i domosdoshëm, nuk gjindeshme në tre nga një tjetër, ishte i domosdoshëm të rishkruaj, dhe nga 200 faqe ka dalë një 600, në bëndë është... Atere, ky dhe tjetë një libër shumë interesant për historianë dhe studiusit edhe për faktit, sepse Shqipëria geografikisht gjëndej në një teritor të quditshëm për kohën, dhe më në qofë se ka ndodhur skizma e madhe, Shqipëria ka ndje pasojat drejt për drejta. Dhe ne kemi dy karakteristika. E para punës kemi kishën unitare, pra kishën para skizmës, pas taj kemi ndarjen mes Konstantinopojës dhe Vatikanit.
që ne kemi bërë një ndarje gjeografike të tipit në jug janë, në Toskëri, po themi, janë Konstantinopoja, në Gegni janë Vatikan. Ja, kjo nuk është, kjo është shumë e thjeshtë dhe nuk është e drejtë, sepse shumë pak gjëra dim nga mesjeta. Ka historian të tjerë, cilët na e kanë sqaruar këtë punë, që shpeshherë shqiptarët bëheshin ortodoks ose katolikë, në bazë të aleancës. Është fort e qartë, kjo është një temë dhe shpresoj që të mund të merrem më thellë. Por në monumente kjo dallohet, kjo gjë? Dallohet duke që të kuptohemi. Në shekujt e parë të krishterimit, shekull 4 të 5, ne varreshim nga Roma, nga vikariati, për një zëvëndës i papës, po themi, i ngarkuar në Selanik, dhe komunikoheshin të gjitha koncilet bëheshin në Bizant, në Konstantinopoj. Bukur. Pra, kishte një lidhje, veç lidhjes me Bizantin, që ishte shtetërore, po themi, kishte një lidhje krishtare me Romën. Dhe kjo ka ndikuar dhe në periudat e mëvonshme. Pra, kishim mëtej, një varësi po, nga latinët, po themi, me që ishim ma afër tyre. Ma afër tyre. Në shekujt e erët, deri nga shekulli i 8, u humb, u bë shumë e vështirë lidhja me Konstantinopojin. Se më blokua rruga po, e Ignatia nga 12. Rënja ekonomike të tjera, dhe varësia ishe më e madhe nga Roma, por në koncilet që janë bërë që në shekullin e 7, shekullin e 8, pjesmarja e metropolitit të Nikopojës në Epir dhe të Durësit, ishin të thuajse të përhershme, të shoqëruar me në një peshkop të në Ukrainë e të tjera. Pra, nuk është se nuk ekziston të lindja, apo ekziston të vetën përëndimi. Në monumente, këtë e shojmë, këtë loj, dëmën, është më lindore, apo më latine monumenti kishtar shqiptar? Varet si nga periuda në të cilën jemi. Kjo është arsyeja që në libër është ndarë periuda paleokristiane deri në fund të shekullit të 6, pasaj 7-11 një periudë dhe 12-15 periuda tjetër. Kjo thyerje që ndodhet në 1054-ën nuk është se me njerë u përfshi në arkitekturën perëndimore. Por, ato lidhjet e mëparshme me Romën mbetën, jo vetëm deri në shekullin e vitet 800, kur u aneksua quhet perëndimi në Konstantinopoj, pra u bën lidhje definitive me Konstantinopojin, po vazhduan të themi në Kotor, në Ulqin, në Tivar, në Shkodër, në Lezhë, të cilat më vonë i takuan kishtarisht perëndimit. U vazhdua të ketë një njësim jo vetëm me Bizantin, por dhe me pjesën tjetër të botës perëndimore. Për shembull, në 813 ndërtohet Shën Trifoni Kotorit, paguhen paratë dhe mbishkrimi është për mbretin e kohës, për andorin e Bizantin të kohës dhe djalin e tij, por arkitektura lidhet më shumë me arkitekturën zbukurimet latine. Latine, por jo se nuk janë element të përbashkët dhe me Bizantine. Pra nuk është se ka një ndarje me... A ka ndryshim të madh mes Bizantit dhe latinit në arkitekturë, si ndërtohet kisha, si vendoset gubeja? Ka diferenca, por mbas shekullit 13, kjo është me ardhjen e, jo vetëm të kryqëtarve në shekullit 11 me Normanët, me ardhjen e Anjuinve, dhe në fund të shekullit 13, në fillim të shekullit 14, 1322, dëshmohet për herë të fundit metropoliti ortodoks i Durësit. Por të mos harrojmë se në Durës, për shembull, përpara se të vinin krishtarët në 1204, kishte një koloni veneciane, një koloni të Amalfit, që dëshmohet kishte atyre në 1400-ën, Shën Maria Amalfitanëve, pra kishte i arkidiakt katolik, pra të partë të kishës katolike, nuk është se kishte një prerje me thikë, shiko se ik një këndej, si që bëhet në kohët moderne, sot. O me mua, o hikë. Sot, për shumë, në këto lloj zonas, ne kemi akoma ngrehina, apo kemi gjurëm dhe rënoja? Në Durës ka vetëm, kishte vetëm, po themi deri në 90-ën, gurë, skulptura, pjesë të arkitekturës, romanike, gotike, elementi. Jo godina. Në Durrës ku është xhamia e 1501-shit, rënda Kalas, është janë themelet e një bazilike bizantine të shekullit 10. Brenda territori apo xhamia e ka zënë? Është vendosur sipër.
ka pasur një faqe që u dallonte që ke një rindërtim i shekullit 13-14, ajo është subatuar, indiferencë, domethënë, nuk kishte pse të ndodhte. Dhe gur të shumt, gjetja më e rëndësishme që mund të ishte e këtyre shekuj është ku është bërë ajo që sot është më duket prefektura, ishte komiteti i partisë. Po. Dhe ja hyn në mes të dimrit me ekskavator u gërmua. Unë mbaj mend që shkova për të gjetur gjetën disa pjesë të skulpturës si datohen në shekullin 9, pra të rëndësishme. Ku ka ndodhur kjo ndërhyrje? Në vitet 80. Në vitet 80. Dhe mbaj mend si tash që na futën brenda strukturave të betonit, gati vërzuam se kishte balte njërën tjetër. Ira plani, domethënë. Ndër të paktat raste që nuk respektohesh monumentin, domethënë. Si ka mundësi, se në përgjithësi, domethënë, u prishën shumë monumente kulti, por një pjesë u ruajt, apo jo? Jo, kjo s'ishte se u prishi monument kulti, kjo u prish thjesht për të ndërtuar një ndërtim të ri në mes të Durrësit. Ndërkohë në Durrës ishte gjetur ajo ai sheshi me kolonat në këmbë që shihet sot. Po në territorin e Shqipërisë ka kisha të vjetra të cilat janë funksionale. Është në Perondi, në Perondi, po. Në fundit 10-së 11-së, në peshkopi të sipërme, po themi të 11-së. Ato janë të rësisht në këmbë. Ka të tjera që janë po të këtyre shekujve, por të kompletuara, të zmadhuara si në zervat të Gjirokastrës. Pasaj ka të shekujve 13-14 që janë ato të beratët e këto, ato e të zonën e Korçës në Gjirokastrë. Në studimin tuaj, a vjen... Në veri që kam betur nga ajo kohë, ishte kisha e Vautëdes, që e odhën e Erkomës. Unë kam arritur të studioj dhorë ka dhamë pikturën në arkitekturën dhe kemi botuar. Të tëra këto gjurmë që janë përfshirë në libër, një lloj si ndërtimet e plota që takojnë shekujve të fundit të kësaj periudhe. Kisha e Vautëdes është kisha e famshme që kemi pamjen e atij shpërthimit të madh që është hedhur në vitin 68, ëh, ose 67. 67. Kujtoj se ishte një vit më vonë se 67. Nëse nuk ka rëndësi kjo gjë. Rëndësi ka, po, s'kemi që të bëjmë ne tani. Pushtimi bulgar, të cilin ne e përmendim pak, ose as pak. Në më ne dim që jemi pushtu nga Bulgaria, jo me një vjetë, dy vjetë, po me shekuj. Janë, të parat janë 12 slave, ose të gotëve, po, të vandalve, që kanë ardhur. Këto kanë ndikuar në monumente, në stilin e tyre? Nuk mund të them që kanë ndikuar këto të parat. Mund të gjesh në një me ADN gote, mund të gjesh moneda të asaj periude, ato i gërmojnë arkeologët, po, sidomos në këto thash 30 vjetëve që janë bërë me kushte më të mira gërmimi, po, me metodologji dhe me saksi shumë më të madhe. Pasaj janë ardhje e slavëve. Dhe kjo është një pikpyetje ka qenë gjithjen në historiografinë shqiptare, duke kaluar nga ajo që na mësuam si të mbillnim tokën e të mbillnim pemët e mollët e të tjera të tjera, kur dihesh që slavët ishin një popull thuajse nomad në fillim, pasaj u vendosën kush Çekoslovakia, Polonia të tjera dhe zbrisnin, kalonin Danubin me fushata deri në Konstantinopolje, deri në Peloponez, shkateronin dhe këndej ku jemi ne, gjatë shekullit të 5, gjatë shekullit të 6, dhe mbas shekullit të 6, pati një sër rrethanash mbas Justinianit, që këto ushtuan në sasi të madhe dhe ka dëshmi, përmendet Epiri i ri, që ishte deri në Lor, Epiri i vjetër që deri në Preveza Arta, përmenden që kalojnë dhe këndejet e tjera tjera, ka gjurmë të pranisë të tyre, kurse pushtimi bulgar bëhet me Car Borisin, Mihali II kur u pagëzua dhe që ka pasur një gurë me mbishkrimin për 864-65 në kishën e Shënmërisë të Ballshit, që dëshmohet pra prania tyre këtu, që njifen me detaje në historiografi të dhënat që kemi për këtë pushtim, që shkoi deri poshtë edhe në Epir, po themi poshtë, butrinë të poshtë, dhe që her pasere paqet që bënin perandorët Bizantin me Car Pietrin, Car Simeonin, e lehtësonin gjendjen e fortesave shqiptare, fortesa të cilët duhet ta nënvizoj, gjatë gjithë kohës të dyndjeve slave të mëparshme, do në të shekullit 7-8, mbetën në lidhje të plot me perandorin Bizantinë në përmjet Durrësit. Durrësi ishte një qendër shumë e rëndësishëm, të gjitha njët që do të vinin për të shkuar deri në Venecia, që ishe në Bizantin, në tërë bregun e kush Kroacia e të tjera sot, do të kalonin nga këj krah i detit Adriatik. Këtu kishte uj, kishte porte dhe ishin të favorshme nga errat lundrimi. Dhe këto u mbajtën të tëra dhe dëshmohet prania me vullat të plumta të shkresave që vinin nga Bizanti, nga Sicilia,
Dhe unë jam munduar që këtë periudhë për aq sa njihet sot dhe njihet shumë më mirë se sa 30 vjet përpara, sepse ka ndodhur edhe një fenomen i tillë. Ish Jugosllavi kishte një farë kufizimi që mbi vlerësonte pushtimin slav të këtyre territoreve dhe pak merreshin me këto gjetjet e më vonshme. Gjatë këtyre 30 vjetëve janë bërë, duke mos qenë më Kroacia në të sundim, në Bosnjë dhe mbi sipër deri në Sloveni, por dhe në zonën e Malit Zi, gërmime të shumta, për shembull Tivari. Tivari deri në lidhjen e Prizrenit ishte një qendër kryesore shqiptare. Edhe këto. Tivari vjetër, po flasim për zonën brenda territoreve tona. Aty për 10 vjetëresh kanë që punojnë arkeologët italianë, që këto probleme që kemi ne në Ballkan atyre nuk i interesojnë në atë kuptim. Çfarë ka kjo? Marrin atë periudhë, qargjehet atë periudhë dhe gjen të pafundme gjurmë të një qytetërimi që ishte vazhdonte nga i mëparshmi, të shekullit 7, të shekullit 8, të shekullit 9. Vetëm nga fundi të 9-it kur kthehen të krishterë, pra pranohen si të tillë, jo më si kundërshtar nga perandoria bizantine apo perandoritë perëndimore, shtetet perëndimore, Karl i Madh me traktatin e Aachenit në 802, atëre fillojnë të futen slavët edhe në të. Pranohet sot që pra slavët kishte në këto vende qytetet të Kroacisë bregdetare, ata ishin pagan. Pastaj ata kristianë. Sa kaq slav kishte që të mund ta zinin të tërë? Të sigurt. Ata tregojnë që jo. Por prania e tyre ishte edhe në fshatra të veçanta, ndërsa bulgarët erdhën në mënyrë sistematike. Nuk ka përcyen kur, po themi, shkumbinin, vetëm një herë 5 vjet kanë zënë me tradhti Durrësit dhe u larguan. Pasaj në 1018 Vasili II të Bullgar vrasë, që i quhet, i shpartaloi dhe u larguan. Edhe territori ku më shumë ndënje në Shqipëri ka qenë ai që lidhë është direkt me Devollin, diku aty ku është Zvezda sot, me Ohrin kishtarisht herë në Konstantinopolja. Por një fakt është, nëse një peshkopat, që thonë studiusit e vonë, e kishës Ohrit, është ajo e Velçës dhe e Drashovicës, ku ka predikuar Shën Klementi Ohrit për një 15-20 vjet, thuhet që ajo vetëm kishte predikimet në gjuhën slave. Të gjithë të tjerët, Ballshi, Berati, Devolli, zonën e Korçës, po gjithë në Shqip, flisnin greqisht si ishte mënyra e të folet në gjithë perandorinë bizantine. Pra tregon që kishte dhe një popullsi shumë të madhe, vendase që nuk kishte slave. Po Cirili me Metodin ishin në slav apo diskutohet. Kjo është mbetet e diskutueshme. Po ata flisnin slavisht apo greqisht apo kjo nuk e dim. Ata e përkthyen nga greqishtja në slavisht, domethënë që i flisnin, jo flas për predikimin. Të kisha bullgare në vendet e tyre predikonte mes kuptohet bullgarisht. Po këtu vetëm ky fakt është i vërtetueshëm nga të dhënat që janë bërë, sepse kërkimet arkeologjike në Shqipëri atyre 30 vjetë prekën dhe zona që ishin lënë më njanë, si të thuash. E qartë. Atëherë, mua më bën më shenjë për pak reklamë dhe pastaj ne do kthehemi në studio.